E thamë se është sot dita ndërkombëtare e Renis, e cila shënohet çdo vit me datën 12 gusht dhe synon në fakt promovimin e aktiviteteve për të rinj, përderisa është aprovuar përmes një rezolute të posaçme nga Asambleja e Përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara në vitin 1999. Megjithatë, çfarë po bën Departamenti i Rinis në kuadër të Ministrisë së Kulturës, Rinis dhe të Sporteve, do të bisedojmë në vazhdim me Udhëhecin e Divizionit për zhvillimin e politikave rinore në këtë departament të Ministrisë së Kulturës, Vedat Jashari. Mirë se erdha. Mirë se vjen, kam dhe përtes. A është Kosova në pozitë që ta kremtoj, sigur që është për një farë forme tradit, mënyra se si shënohen ditët ndërkombëtare, edhe në këtë rast dita e rinisë? Mirë, unë po besoj që tri tonë kanë arsye për të festu. Duke fillu sporin nga vetë foksi se e kanë vjen tri, gjithsesi. Mirë po gjithsesi, i kemi edhe parasysh edhe probleme dhe sfidat me cilët ata ballafaqohen në jetën e përditshme në Kosovë. Nëse folim për ditën ndërkombëtare të rinisë, 12 gushti, siç e përmendët ti, me 17 ditor 1999, me një rezolut 54-120, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve Bashkuara e ka shpallë 12 gusht ditë ndërkombëtare të rinisë, edhe më të viti 2015 ka qenë angazhimi qytetar i të rinjve, ku Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, me partneret e saj, ku këtu përfshim edhe shoqërinë civile, organizatat rinore, partneret tonë ndërkombëtar, sa do pak në mënyrë simbolike ka festu me qëllim të sensibilizimit për çështjet e rinisë në Kosovë. Por, me gjitha të, Ministria e Kulturës, Rinisë e Sportit, më konkretisht Departamenti i Rinisë në këtë ministri, ka pasur ndikim në zhvillimin e rinisë kosovare, ka pasur projektet të shumëta që prej pas luftës që janë implementuar. Cilat janë rezultatet sot nëse fillojmë të krijojmë një analizë apo një këthim retrospektiv në ato që farë janë bërë deri më tash? Ok. Rezultatet janë, e para kemi një legislacion bukur të mirë në Kosovë në fushën e rinisë. Kemi ligjin për fuqizimet pjesëmarë të rinisë, i cili është aprovu në 2009. Pastaj, si ditë simbolike, janë në vitin 2010, me 12 gusht, janë miratu në atë kohë nga Ministri Lutfi Azizi dhe 4 udhëzime që dalin nga udhëzime administrative, që dalin nga kjo leqë, por gjithës e kemi kriju edhe një tradit tash, temi tash e 8 vite, edhe të krijimi të dokumentit strategjike për rinin, edhe si informat, tani, si vjetë, jemi në fazën e rishikimit të strategjisë Kosovarë për rini dhe draftimit të rritë planit veprimit për rini për 3 vitet e arshme. Kemi të kriua bukurmi një nivel të strukturave përfaqësuese të rinive, cëllat njëhen me leqë. Pastaj kemi arritur që spoku në gjdo komunë të kemi nga një qendër rinore, dikon funksionojnë bukur mirë, dikon ka ngecje. Pastaj, si që përmendë dhe ti, Departamenti i Rinisë në baza vjetore mbështet qindra projekte në rini, por gjitha këto projekte që po flasëm implementohen nga organizatat rinore. Kjo pjesa e teme organizata jo qeveritare rinore. Qartë, dhe tema që kanë prekur këto organizata rinore në përgjësi, janë në interes të rinis, apo si planifikohen? Baza e të gjitha projekteve, programeve, cilat departamenti rinis i realizan, i planifikohen është dokumenti strategjik, që ne një me emë strategjia për rini, edhe pastaj, në kuadër të kësoj, përcaktohen objektiva temi strategjike ose objektiva specifike, ku kemi pjesëmarrjen, që li ka të bëjë më shumë me angazhimin qytetarë të rinjve në vendimarrje, politikë bërje, pastaj pjesa edukimit jo formal, jo pjesa edukimit formal, punësimi, punësushmëria tyre,
ndërmarrësia, pastaj preventiv në aspektin shëndetësor, sigurisë njerëzore, kulturë, sport, rekreacion, se da të gjitha këto jenë përfshirje sociale që njëjit me në objektivin integrim shoqëror, ku përmes këtyre objektivave pastaj tentojmë të zhvillojmë teme atë sektorin e rinis që nuk është pjesë e sistemit formal në Kosovë. Ka sigurisht të rinjë të cilët kanë arritur profesionalisht apo në sferat të ndryshme dhe të artit e të kulturës, kanë mundësi personale për të zhvilluar, për ata që s'kanë duhet të varen nga mundësi që vinë përmes mbështetjes nga ana ministrisë, mbështetjes nga ana komunave, por shpesh herë ka ankesa, se mbështetjet, çfarë do lloj qofshin, një vetëm financiare, mungojnë. Cila është përgjigja e juaj për këto raste, sa mbështetën, si mbështetën, apo mos ndoshta ka nevojë edhe për një këshill që të gjenden alternativa vetë të rinjt se si ti realizojnë synimet e tyre. Unë po besoj që ka departamenti rinis atë punën e vet e krym bukur mirë po, a jemi të kënaqur, a mund të bëjmë më shumë? Unë po besoj që po. Te puna e të rinjve që do të merren me art, me dhjetra kërkesa që cilat vinë në departament të rinjës dhe pastaj mbështeten. Mirë po, një pjesë madhe e kufizimeve tona kanë të bëjnë me pjesën bugjetore që ne si departament, si ministri, kemi në fushën e rinjës. Këtu më duhet të përmend komunitetin e donatorve cilat janë një ndihmë shumë e rëndësishme për zhvillimin e programeve të rinjëve. Doshta do të ishte mirë t'i përmend këtu aktualisht, jemi duke implementu ose zbatu dikon 3 projekte të mëdha në fushën e punësimit dhe të trajnime ose edukimit, ku kemi projektin për zhvillimin e rinisë në Kosovë, cili implementohet nga Ministria jonë, fondet janë nga Banka Botnore, parafësisht do të trajnohen dikon 303 në trajnime të ndërmarrësis, dikon rreth 300 të tjerë në trajnime profesionale. Kjo pjesa e trajnime profesionale bëhet në bashkëpunim me Ministrinë e Punës. Kemi gjithashtu edhe një fond i cili do ndahet në grante dhe pajisje për të rinjë që qoftë kanë biznes aktual apo dëshirojnë të hapin biznese të reja. Pastaj, kemi edhe një projekt tjetër, i cili është në bashkëpunim me Gizin Gjerman, i cili ka të bëjë me punësueshmërinë, më shumë me përgatitjen e trimit për tregun e Kosovës në punë. Specifike kësaj është se target group është, ose janë trim nga zonat rurale, si dhe një pjesë që Ministria, Departamenti i Rinisë me fondet veta vetanake, është duke realizu në fushën ndërmarrësisë, në thonë trajnime, si dhe në fushën, në pjesën e dhënjes së grantit për start-up biznese. Në Ministria e Kulturës, Rinisë e Sportit, konkretisht departamenti ka pasur edhe njërë të vazhdueshme, shpesherë treza trëmbullakta që ka diskutuar me pjesëmarrës të ndryshëm çështjet e rinisë, zhvillimit të rinisë, kësaj herë keni folur për angazhimin qytetar të rinjve. Çfarë nxorrët konkretisht që mund të jenë ndoshta rekomandime, këshillime për të rinjtë? Temi drejtën, të rinjtë janë shumë aktiv. Vetë organizohen bukur mirë. Edhe gjatë të rezës sëtë, unë e kom posë një prezentim, aty ku morë dy shemë shumë të mirë të vetë organizimit, angazhimit aktiv qytetarë të rinjve në Shëqinë Kosovës, ka qenë peticioni i fundi që është bërë për liberalizim të viza, ku fatëmërisisht janë 2-3 organizatat që kanë bashkëpunim me departamentin e rinisë shumë ngusht, pastaj ka qenë edhe pjesa e involvimit të rinjve në pastrimin mjedisit ku jetojnë. Mos harrojmë, tash mos t'i bëj reklamë, mirë po për shembull, iniciativa Let's Do It Kosova, është organizohet nga qendra rinore e Shtogut me në krye me Luan Hasanaj,
Dhe fillimet i ka marrë aty nga departamenti i rinis, pastaj një lloj bashkëpunimi departamenti i rinis me një mbështetje të vogël departamenti i rinis, pastaj ata e kanë bërë një event bukur të madh. Do të thonë iniciativat janë shumë të mira, edhe kjo tryeza ke një farë temi një prezentim i atyre rezultateve. Mirë po, kemi ngjecë sidomos te pjesa e trimeve në zonat rurale, ku aty kemi pastaj ngjecje në temin e përfshirjen e tyre në programet që atë ne i zhvillojmë. Dulç një pikë si rekomandim që ta kemi shumë parasysh në temin e programet dhe planet tona tashme. Pse ka ndodhë kjo që të mbetën ndoshta jashtë, trim ka zonat rurale më tepër? Unë po besoj... Mungesa iniciativës? Ndoshta përshkak se kanë gjithë të kemi parasysh se në target grupin e trive janë dikon 400.000 persona. Në tonë, nëse ti donë me realizu një projekt, shumë ma letë realizën në pjesën urbane se sa në pjesën rurale. Qo përshka këtë infrastrukturës eksistuese, dështëta një salë trajnimit nuk eksiston në një fshat, e problemet të tjera, ndështëta mungesa e shpenzimit të transportit për një ri që me mujtë me orë dheri nështëta në qytet, përshka kësë jo të gjithë trinë kanë kushtet e mira, dhe kjo besaj është ajo, mirë po, duke por parasysh këto, ka posë iniciativa ma hershme, mirë po jo në ato që ka ne kemi kërku dhe rezultatë cilat ne kemi mendu me jarit. Me gjithatë, cila do t'jetë qasja që do t'ketë derin 12 gushtin arqëm, departamenti rinisi, ju vlerësoni që mund të ndikoni të të rinjtë për mes legislacionit, apo prekjes konkrete të qështjeve? Ministria Kulturës, Rinjës e Sportit në gjatë të në kohës, gjithë të fund vit, bërë një analizë gjendjes, të rëtar i të rëtësoj, mësën nga temin nga mësimet, ose nga gabimet që i ka realizua, dhe pasaj në këtë mënyrë tentojmë që të avancojmë dhe të përmirësojmë temi ashtu programet dhe politika tona. Dokumenti, strategia për një është në fazën rëshqyrtimit, unë përpësoj dhe në drejtorë do të kemi drafën final që do të shkajnë në qeveri për aprovim. Këtë vit kemi amendementuar një uzim administrativ, i cili është për edukimi jo formal të trinjve, është në fazën në proceses i për të amendementimit uzimi administrativ për punë vullnetare të trinjve, dhe përpësoj jemi në negociata, në bisedime me partner të ndërkomtar, është lajmë i mirë për Kosovën, si vjetë kemi arritur të kemi më në fundzyren tonë si pik kontakti për programet Erasmus Plusit, ku trinë tonë është një dere bukur e mirë që dha hapër për Kosovën, me gjithse me restriksione, me kufizime. Edhe unë po besoj që 12 gushtit do të na pretë do të apresim bukur ma mirë sësa që jemi tash, problemet normal, duke zhvillime ekonomike i Kosovës, problemet që do të kemi aty pas taj bortën e të tritë, kështë që mirë po më përbesej që dhejme tani, kemi arritu sa du pak të izbusim ato nevojat e trive të Kosovës. Folët mirë për të rinë, kur thatë se janë aktiv, din që fardoni një farforme, por gjithmonë ankesë e trive në Kosovë është mungesa mundësive, mungesa e parave, mungesa e lëvizjes lirë, duke përbalë me problemet të kësaj natyre që realisht të ngadalcojnë arritjen e synimeve që ke, si do të mund të zhvilloheshen ata kur kanë problemet të kësaj natyre? Pikë së pare mendoj që trinjtë në Kosovë dhëtë ta kuptojnë, qeveria Kosovës është e ka për obligim krijimin e mundësive. Mi po, gjithashtu, edhe të rinjë duhet temi të vedisohen, askush nuk gjenë punë për ta, dhe askush nuk e krymë punë ma mirë se ata. Kështu që ajo puna e avancimit të temi politika për mes presionit nga ona e mekanizme të tyrë përfaqësues, bëzëzit dhe të ishte shumë i mirë se ardhëm. Ndë është ta një shembul të marë, një bashkëpunim që në kemi pasur me Ministrinë e Punës për on the job training, trajnimin e vend të punës,
kemi pas shumë probleme, pavarësisht numrit shumë të lartë papunësisë, kemi pasur probleme pastaj në përfshirjen e trimit në këtë program, pasi që disa profesionet që kanë qenë atë, temi nuk janë kanë të pëlqyeshme shumë nga të rinj. Kështu që temi që të rinjt duhet ta kuptojnë që ata duhet të jenë ajo pjesa shtyse kryesore, forca kryesore e ndryshimeve në Kosovë përmes vetë organizimit, vetë iniciatives, pastaj edhe rrjetizimit të tyre nëpërmjet vete për temi avancimin ose përmirësimin e jetës së tyre në Kosovë. Të rinj ka shumë në Kosovë, një përqindje e lartë e popullsisë, që do të thotë se konkurenca brenda kësaj grup moshë shumë e lartë në gjitha profesionet. A me gjitha të, kur ka konkurencë, do mos do duhet kishte rezultate më të mira, punë më të mirë, kualitet, por dhe apo ndodhë kjo në Kosovë? Apo s'il kualitet konkurencat e grup moshat e trinjve në qëfar do loj profesioni apo angazhimi? Kjo qështë e konkurencit më së miri vrehet në temin e arenën ndërkomtare. Fatë mësështë trinjë tonë kjo në bukur konkurent me vendet të tjera. Problemi normal është në Kosovë, vend i vogël, me një ekonomi shumë pak zhvillune. Normalisht jemi shtetë që i thomën e post-socialistë, post-luftës. Kështu që këto mirë po të rinjë tonë, jënë bukur mirë të përgaditur në temin për një konkurencë. Mirë po mundësit i kanë, që që thamë edhe na, ki probleme visë. Nëse do në të shkajsh diku njashtë, kom probleme edhe onë e si kejtë qytetarë në Kosovë, do të shkajsh të pritë qatë në rrenë, kjo përshë ndoshta 2 ditë, 3 ditë, për e morë një virë. Pra ndaj, duke si të rinjë tonë jenë pak ma mropa nga të rinjë të Evropës që unë përbesaj me pak punë, nivelli i të rinjëve tonë dhe të ishte i barabartë në gjitha nivellet e Evropës. Zëtë Jasharin, të falenderoj që erë dhe sot, pa të mundësi të flasim për të rinjët, dëshmuat ato pjesë ku Ministria ndihmonë për KRA në format të ndryshme të rinjët dhe patët fjallë të mira, lëvdata për të rinjët e Kosovës. Faleminderit që erdhët.